Mocana. Get connected. Të sheshi, ta edhin qëllë mësiren. Të sheshi, ta edhin qëllë mësiren. Edi Rama, o ajdut, pare tona ku i ke fut. Nano ik, se s'kemi fi. Tani do t'ju presentes me një keng. Bëuni gati, do jetë hiti i verës. Do këndohet në Korçë, në Shkodër, në Gjirokastër, në Saranë, në Kazakistan, në Verë, në Dimër, në Voskopoj, në Amsterdam dhe kudo në përbot. Gëzuar, dhe gjerni dhe apni veshët. Fitore! Trim të përbashkuar pa një mandat po me një qëllim kokosin e do të shfarosim do të fosim gishtin në shtovrim shumë shpejta i do të largohe kështu më tha një falgjon nga Kokoshi nuk friksohet, po do vdesi me undet plot me bar.